titullohet edhe është një këngë që përshtatet për çdo rrugë në salën e tij. Edhe kënga ku do vemi këtë behar për ty është prapë. Tani, Gens, kjo është ia e Besit. Do me thënë gjithë shqiptarëve. Përveç se e Besit. E vërtetë. Ia është gjithëve. Ia si e? Po mirë. Ia është 18 vjeçë si Cristiano Ronaldo. Tani, unë dua t'ju bëj një pyetësor pak të shpejt për të kuptuar pak raportin me Besin. Do me të gjithë të gjithë e din pak a shumë, do me thënë, raportin që keni ju të dy, po gjithë si me kuptu ndonjë gjë tjetër. Pa mirë. Tani, si të dini ju. Tani, ti do më thuash mua, çfarë gënjeshtre përdorte Besi në fëmijëri, apo justifikimin që përdorte më shumë për të kërkuar lek?
Mu ka shku topi, këtë i ka mëson për jesë. Po pritë, duam të gjojmë versionin e jesë, ti mund edhe të gënjesh. Ia, nuk gënjen. Besi herë, ja, zgënë e ia. Besi herë ka qenë shumë i vogël, por edhe ke ia. Më kanë thënë që s'kishte oreks, nuk hante bukë. Ja, bukë, për zotin, nuk hante. Tre vetë, apo ia ishe... Nuk ishe ia soqme, për ishe re atëherë, se para... Edhe ndishte nga mbrapa me pjatë. Of, of, kishen dhe vajzat në shpi una, kishen dhe djalin, tem. Njoni dhe majtë pjatën, njoni dhe majtë mkrahe, tjetër të bitë të bëjtë muzikë, tjetër të jepi lukë besit. Deri sa besi, po themi u përshtat me fshatin. Po, po, qishtë halli për fshatin, për e la nona vetë vogël, e në shkojtë të i kërku dhamë të sanik në se i vjetës, po, sepse heste, heste kypa. Tre më të mujsh fikë s'ka arë të i jetë. Mi drejtë e mi kanë jetu në hasë, në krumë të kukësit. Përshka këtë dimër i ka qenë jetë. Përshka s'ka dimër farë, se pa tjerë ka pasraj i metrë e gjusë bërë. Besi ku shkojte në krumë të kukësit, besi u smutje sa të shkojte. Edhe thotë do, kishtë edhe gjyshrit e tjerë, se gjynafën e ta ishim, për ishim punë të dy. Ne ishim i qikë, mu ishim ma me krahës, dhe kishtë vajzat më shpi. Edhe ti dole, do me thënë, vullnetare për ta rritur ti besin. Po, se si e mora unët gjithët përgjësi, a ishtë vogër, pa telefona, pa u morë vesht, pa ditë gjo, ku ishte... 8 orë do isha me shku. Për të shkuar ati ku prindrit e besit jetonin? Ishtë po? Po ka qenë fëmijë mbar. Po fëmijë mbar. Në përgjithësi. Unë jam, unë ishte në përgjithësi. Unë me krenaria. Në përgjithësi. Talentin bësi nga ia e paske, se të kam shumë me... E kam bio talentin, komplet, e kam bio. Domethënë e ka arritur me talentin. Ha bukë dhe po i këmbë. Besi ka shku të rujt lopë, besi ka shku të rujt delit, besi shku të rujt lopë. Pase ishte i vogël i herë që 4 vjetë i ka netë për letë, ase i ka bot gjithë fshatë pas taj kise. Jo, është krena, njërësit dund t'i mohojnë dhe nuk dund t'i thonë. Jo, jo, pëse. Por e nuk ka gjumë më të mirë, unë ajkën maroj me qu, gjatë kos pandemis, ai ka ganit më me nuk më me dele më. Ai ka marrë për pulat, shkoj ke pulat si, një. Si çdo fëmijë tjetër. Do ma thuash tani çfarë të kërkonte, do më si justifikoje që do të merrte ndonjë lek? Është vërtet kjo e topi? Nuk ka pas lek atë. Ja, ja, kishte fare. Ja, kur hiqë unë në pazar, shkojë në pazar e qista ajo goca me emra pa mkrah, edhe ti bjeshe, ti blishe në gurë bio në jam e pru, po jo lek. Ishte kënaqur me ka. Ne kemi pas shku, ne kemi pas dalë me duke shit, domethënë, se ti je në fshat, jetosh në fshat, ne të gjithë prodhimet, mor shalqim, mor pjepër, mor speca, mor domate, mor i mershi me thas, edhe mor çumësh, edhe dilin kemi pas dalë me jet. Në baçë. Po po po, po ne kemi pas dalë me jet, kemi pas dalë me jet kruj, që i shisnim, pastaj kemi pasur edhe me tren nga Bubçi në Tiranë që shisnim ke stacioni trenit me jetë. Do të thonë ti ke nga fëmijëria gjithë to talentet që po i vë sot në jetë. Ka për zotin, e ka. Më shumë thjeshtësinë edhe. Bravo, ka një, bravo. Si thotë të ia si gjinave. I ka e ka tamam. I ka tamam, i ka tamam. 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 Dhurata e parë që të ka bler besi me rogën e ti të parë. Që të bërë smaj me të matë është e rogën. Ha, dhurata ka për besi. Besi që e. A, shme bukur që ka kjo. Mirë. Çfarë këshille i ke dhënë besit kur ka qenë në fillimet e karrierës së ti dhe ai e mban sot edhe sot baf në vesh? A për zotën i kam. Se këshillat e gjyshit na i thash par, po të jesh akoma. Ma i kam thënë, ma, kujdes shoqnin, ma, e kur ta bësh shok, ma e shok. Zgjidh dhe shokun ti edhe ti atë çik më mirë se vetja, se nuk ka rëndësi se vajt më sa ty, ti ta porosia kam dhënë ia. Tani, dhe të ka thonë, gocën që do bishë në shpi, ke të amur për nuse. Po, preti ma se të fërë luna hja. Ashtu i the, a? Gocën dhe shpi për nuse. Jo, me gocë ashtë gocë të hujet mësë mital, se nuk mundurej mital gocë. Mësë mital gocë të kotë, atë që ta vendosish, bjerë ke i jetë, e në thoi që kjo i jem ka për tje që këta maje. Unë s'kam për të bëtë, i shalë të e mere si të dush, po vetëm mësë mital tjerët. Tani, besit, her pasere ti, sidomos kur filloj të ditë në ekran, i ke futur hudra në gjep që mos ta mërë të njerim sësh? Më da, se ma përuni ka push në hudrë, së të bitë hudra në bitë gjaketa. Të ka paguar kur të ka marrë në për klipa? Që si s'paguar? Kërko vetë kjo! E paguan ato jo? Kur e me në për klipa? Po që thua, fillun të eftu i jetë pasaj, pas shazodin, tha po që ku shkojnë pa pagesta, si më shumë. Dhe kur hapi Instagrami që i thashë, i e bëj share këtyre që t'kanë pru lunet, se i solën lune, i jesë, do më dhe që ti bote i a share në Instagram. Erdi presidenti, kësh bia, i jesë, logaritet të shi, e në tha, pa i tu flullit i bëj, tak, unë këtyre, ja,
Po i tu vlunet i bëj tak. Po i tu vlunet i bëj tak. A jeni zën ndonjëherë ju të dy? Jo. Doni ndonjëherë, do keni ndonjëherë debat? Jo, vetëm pikta sa me këta. Është njeriu i vetëm në jetë që nuk më ka prishkur, ende s'ja kam prishkur, po kryesisht nuk më ka prishkur. Jo, ende. Un kisha vetë 4 vajza, 3 vajza përpara, edhe më lindi djalin mbrapa, edhe sikur. Se vetë isha vetëm 2 motra. Se sot nuk kanë rëndësi, a ke gota, a ke çuna, po udoj se çuna. E rëndësishme është a ke shpin plot. Po, udoj të djalë. Kur lindi imi mu, u bëna me djalë, u bëmi. Kur lindi ky pas atij, o zoti madh, u bën 2 bëjtë. Ai thoshte un kur e majsha atje, sa çuna ka i jetë 2 bëjtë. Po kush janë çunat e ijës, a ndaj beni na besi. Foto e imja, kur është martu te Zediti, ma ka çu mami para 2 ditësh, domethënë. Kur është martu te Zediti, 80 ditë. Pa. Ku është ia? Jo, s'është ia këtu në këtë foto. Është ia ti. Un jam ia ku jam unë. Vogël është ka ka. Po të t'ia tregojmë kamerës. Tani kam edhe një surprizë të vogël që më erdhi tani në WhatsApp, është një video. Do ta dëgjojmë? Po. Po un duhet ta tregoj edhe ndërkohë regjizori të më ndihmoj pak me zërin. Përshëndetje të gjithë ju aty në studio. Jenida të përgëzoj në mënyrë të veçantë për emisionin. Për sa i përket Besit, doja të thoja që Besi, që i vogël, ka qenë një fëmijë shumë çanarrok, i lëvizshëm dhe shumë i shkatët. Por që të flasim për Besin do më duhej një kohë e gjatë për të gjitha përjetimet që kemi kaluar bashkë. Është mami Besit, a? Mbaj mend që në shënimet e Besit, në kujtimet e Besit gjithmonë shkruhej nga shokët dhe shoqet e klasës që ti Besi u bofsh një aktor i madh. Sot ne jemi shumë krenar për atë që ka arritur. Ai Besi i vogël që dikur vraponte të vendoste kokën në prerin tim, sot është bërë prind vetë dhe përjeton të njëjtën gjë me Ajkën e vogël. Unë sot jam një gjyshe dhe një mami shumë e lumtur dhe e mbushur plot. Dhe lutem për familjen e Besit që gjithmonë të jenë të lumtur, Zoti i bekoft dhe paqen gjithmonë suksese në jetë. Me shumë dashuri për të gjithë ju që jeni aty. Faleminderit shumë, mami Besi. Shumë faleminderit, mami Shpresa. Shpresa është mamaja ime, nuk e kam dhe ajo vet nuk ka para pëlqyer që të dali domosht. Është herë të para që ajo. Po un them që mamas time i vjen era. Un them që mamas time i vjen era perëndi. Domethënë dhe kam mendimin që dy janë përqafimet ku njeriu ndjen aromën e perëndisë, kur mamaja ose kur nëna të përqafon ty dhe kur ti përqafon fëmijën tënd. Domethënë këto janë dy. Tani po të lexosh gjithmonë mediat online, Gens, edhe të shohësh mënyrën se si ata e përkthejnë realitetin e Besit, duket sikur ai harron gjithmonë një person. Domethënë ai gjithmonë harron motrën, gjithkur harron motrën. Po mund ta harrojë motrën sot, domethënë Ana Kallaku. Hajde Ana, hajde Ana. Dijo, është e vërtet që ai të haron apo kshu vire thana? Ulu një aty. Tani u bë familje kshu e madhe. E po një çik pjesën e familjes do ta preknim patjetër. Riqet se ai ka është në shtëpinë e gjumë bashkë me Gjensin. Mirë. Po. Është e vërtet që haron hanën? Anën? Unë ja bëj Kastila. Ja bëj Kastila. Në gjovë se unë jam i rrit nga ija. Anë është 7 vite më e vogël se unë, edhe anën e kam rrit unë. Të dy prindrit kanë qenë në punë, të dy prindrit ishin në punë, dhe unë para ditë mbaja anën, dhe më thënë të vogër, morë si që mbajt një fmi, një bebe, si që mbajt një bebe, pasaj vinte mamaja dhe unë pas ditë i kanë shkollë, mami marot e punën vinte me rimanë, dhe kemi rrit unë edhe mami. Sakrifica të mda që bënin nëna tona atëherë, përshqy dhe gjyshet. Ana, si ka qënë Besi, si vla dhe si është absolutisht tani, po unë jam shumë kurioze të di për fëmirin. Tani, si fillim vatem që unë duket pak e çuditshme që sot ndodhe ma për e vërtetë jeni bashkë në një studio televizive. Faleminderit Jonit sepse do jeti kujtim shumë i bukur për mua dhe për motrën. Nuk të fash, domethënë sepse mendoja që ti do ta haroje. Ju falenderoj me gjithë zemrën sepse sot realisht më keni emocionuar dhe mbi të gjitha të keni përgatitur diçka sa i përket Besit në të gjithë dimensionet e është e vërtetë, domethënë që mos na bëhemi melankolik tani në fund. Është e vërtetë që ti ke shkruar poezi kur ke qenë i vogël?
po. Ta tregoj unë. Besi ka patur një fletore kur ka qenë i vogël, që shkruante poezi, mendoj, vazhdoi të shkruajë. Unë vazhdoi të shkruaj në fakt. Dhe shkruan akoma dhe shkruan shumë bukur. Fletorin e atërshme ne kemi kërkuar, unë e vura ndjeni dhe mamin edhe ju futëm punës për ta gjetur. Kush fletoria? Nuk e di, jo, nuk e kemi gjetur, nuk e kemi gjetur, po ka patur ca vjesa me shkrimin e vet shumë të bukur. Jeshilia, mami, jeshilia, po ta gjejmë të paktën që Besi të mos e humbasi. Keni një poezi ju të preferuar? Të dy. Bes, keni një poezi të preferuar ju të dy? Tani, kur kam qenë më e vogël dhe kur merrnim pjesë në konkurset e recitimit, edhe unë isha prezente, kërkoja gjithmonë ndihmë nga Besi që të më ndihmonte pak, që ta interpretoja si duhet, edhe e ka bërë pothuajse gjithmonë të paktën deri në gjimnaz kur i vazhduam këto konkurrimet. Kështu që se di, kemi besoj diçka letra e Markezit tash. Kemi letrën e Markezit, po. Në një tryezë poste. Që kur zbedet shkret? E di qa... do kisha desh që të ledzoja diçka që kam shkuar për Aiken. Perfekt. E ke aty? E ka, këtu e kam... Po Reken të gjej. Do t'a gjej, aj. Ja. E gjej. Si mundet që Zoti i Madh të ketë duar kaq të vogla sa të tuat? Si mundet që dielli i madh të shkëlqejë njësoj sa shkëlqimi i syve tu në ditën më të nxehtë të vitit? Si mundet që zbatica dhe batica më e madhe e hënës së plot të më largoj lodhjen dhe mërzitjen nga brigjet e mia dhe të më sjellë lumturinë maksimale ashtu si ty? Si mundet që dita më e gjatë e vitit në ekuinoksin pranveror të jetë aq e shkurtër kur të mbajnë në kratë e mi? Si mundet që aromat e parfumeve më të mira që kam luhatër të jenë aq të zakonshme përpara gushës tënde? Si mundet që e qeshura jote e vogël të mbëj më shumë të qesh se sa komedia më e bukur e botës? Si mundet që rënja e këmbanave të kishës në orën 12 të jetë më pak e zhurshme se sa pulitjet e qerpikëve të tu? Si mundet që shiu më i butë i pranverës të jetë më i vrazhët se sa krahët e tu përqafueshëm rreth qafës time? Si mundet që dabadabat e tua më të pakuptimta të jenë poezia më e bukur dhe më e kuptim të lexuar ndonjëherë? Si mundet që e qeshura jote e shpirtit të ushtoj sa një kor i madh ëngjësh? Si mundet që gjumi yt më i thellë të gjallëroj më shumë se gjithçka shpirtin tim? Si mundet që nisja e kërkesave të tua drejtuar mua me o baba më jep ndjesinë e lutjes së përbotshme aty ynë? Si mundet? Adhurimi që një baba ka për bijën e tij, edhe Genci ka një vajzë. U përlote. Ne babalar dhe vajzë. Por bash prind, atëherë e di dhimbjen e prindit. Ke emocionu shumë se unë jam baba i rik, s'ka disa vite që jam baba. Edhe krejt këto ndjenja cilat ti ke elaboru edhe i shpreh tash, i kom kalu edhe vazhdoj me kalu. Po du me përgëzu për ambëlsin edhe për qartësinë e fjallës tonë, dhe se me të vërtet më nuk e prita që je kaq poet i mirë. Tani, Rea Nuhu, po mund t'i thuash Gencit gati, ndërkohë Rea do bëhet gati me simpatiko band për të kënduar. Poet, do thënë, poet... Poetë të bëjnë edhe emocionet edhe segmente të ndryshme të jetës, a kupto? Absolutisht. Unë... Po me që të shumë je modest, te prie modest. Unë bëjtëm shumë sinqerisht. Ky emision, për mu do kjeti vlerë dhe qanë, sepse është emision që unë kam bërë rëfimin tim më të sinqerë ndo njëherë. E ka qenë edhe idea. Dhe ju falenderoj sinqerisht dhe doja të thoja diçka sa i përket pasurisë më të madhe. Se njerëzit tonë Besi i pasur, pasuria më e madhe e imja është jeta. Ke njeri zili? Kam njerë zili. Kush janë njerëzit që ti ke zili? Njerëzit që unë kam zili janë ata njerëz që janë më të lumtur se sa mua, me shumë pak gjëra se sa unë. Absolutisht, zemra plot, edhe Chelsea-n e zemrës ti sigurisht që e ke. Kështu që Rea Nuhu do ta sjellë Chelsea-n e zemrës sot, domethënë në një farë mënyrë për ta përmbyllur këtë mbrëmje, sepse Besi nuk ka gjetur vetëm Chelsea-n e zemrës Gjensilës, po mund ta themi me plot gojën, ka gjetur Chelsea-n e zemrës së gjithëve, me modestinë dhe me sakrificat dhe me përkushtimin e tij. Çdo gjë që bën. Faleminderit Bes, Rea Nuhu dhe Simpatico Band.
U emocionova, u emocionova. Se nuk kemi për prova, është shumë spontane i gjitha. Mirë. Do për ta. Armatosi komplet. Po çikita, çka kjo rrotçirri? Ja, kështu është kur vi me surpriza dhe nuk them ty se si do vishëm. Te si të mbyllë. Faleminderit. Jo, nin, son janë anonca tradicionale, kështu që më lejo të lutem. Ja, nuk ma mori mendja, domethënë, që do gjendesha në këtë surprizë. A jeni mirë se zim se takohemi? Si je? E keni kriptën e zanës? Besi ulu tani, se dua edhe 2-3 gjërat vogla nga Gjensila. Tani u plëcu... Fakt, nu mă mori mândi. Tani u plëcata besi. Aty po lërë. Duhet nek se du me shku në... Unë mendoj që besi tani u plëcua. Në me thëmë, tani u plëcua, besi. Duhet të besi në besi. A, besi? Unë mendoj që ende nuk është plëcuar, por duke ardhur unë, ka ardhur dhe pjesa jonë më rëndësishme. Absolutisht, po shumë e drejtë. Do me thëmë, sepse besoj ajka tani po në ndjek nga shtëpia në mos se s'ka fjetur gjumë akoma, se është orari pa përshtatëshëm për të pasur fëmijë në studio, po në të falenderoj shumë që ti erdhe. Ju falenderoj unë që përgatitet një surprizë ka ishtë bukur për besin, edhe që për herë të parë, kam idejnë që besi është shumë i mbarë, dhe zakonisht i vjen shumë mbarë të gjitha i gjërat, edhe jam shumë... Hajde besi, bëje djalin gjentil. Shumë emocionuar një lojë si unë. Ti s'ke vesh, mirë. Tani, t'ju bëj 2-3 pyetje të dyve, me që kam rastin t'ju kem në studio, se nuk është ka që shpesht mundësia për t'i pasur në studio. Pambarësi sa ta janë gjithë kohës në ekrane dhe në skena, daljet publike mundohen që ti rezervojnë. Edhe me të drejtë, do me thënë, me modestin që kanë. Përveç saj pasaj interviste, kush e di se kur të dalë tjetër herë, pas i kohët gjatë, sepse normalisht nuk gjithmonë sa herë kam dashur dalë, nuk mund të shfrytëzoj më thjesht intervista showbizit. Gjithmonë njeriu duhet t'japi mesazhe, sepse ai është misioni i një artisti. Oh, faleminderit shumë. Tani kam një pyetje që ka të bëjë më shumë me Ajkën, domethënë se sa me ju të dy, po sigurisht që ka të bëjë edhe me ju të dy. Ju ka kërkuar Ajka një motor ose një vlla? A keni plane për një tjetër? Ajka tani kemi filluar ta pyesim, Ajka ç'a do? Ajka do një vlla. Do një vlla. Po, çuditërisht nuk e di pse i ka lindur kjo dëshirë, madje këto kohë të fundit na thot vllai, dhe se kuptojmë. Fëmijët e tij, ose më mami të lutem thot, un jam sister ti e vllai. Okej. Plane janë të Zotit zakonisht, kështu që neve ju e mirë, nuk... ju do ta donit edhe një fëmijë tjetër kurdo që ai të vinte. Po. Ti mundohu që ti programosh, të pak të njëtën ti me këshu ka funksionur gjithmonë. Sa do që jam munduar të programoj diçka, do më thënë, asgjë nuk ka shkuar si pas programimit, po... Edhe gjithmonë plani për ne të dy ka ishën më i mirë se që kishim e nduar, do më thënë. Plani zotë gjithmonë është më i madhe dhe më i mirë se që mendojmë neve. Unë jam shumë kurioze të di, momentin e parë ju jeni takuar shumë herët edhe keni njohur njëri tjetrin shumë herët, nëse do të ktheheshit pas në kohë të dy, çfarë do t'i shtonit atij momenti, se nuk besoj që do donit ta ndryshonit atë momentin kur keni parë ekzistencën e tjetrit. Edhe nuk e di si ka qenë, bes për ty, si ka qenë për ty Gjensila. Besi ka vënë re ekzistencën time përpara se të vija unë në re ekzistencën e Besit. Okay. Në fakt ka qenë një gjë shumë e guximshme nga ana Besit, sepse unë po kaloja me mamën në rrugë dhe shikoja një makinë që ecte afër dhe kuptova që kishte diçka që nuk shkonte atë makinë. Dhe pas një djalë guximtar,
dhe ndjeva, vërtet e ndjeva, e para priva atë moment, pash një djalë guncimtar që afrohet drejt nesh dhe mori një pamje kështu drejturore dhe guximi më i madh ishte se unë isha me mamin dhe mami im në atë kohë ishte shumë e prekupuar për mua. Protektive se të gjitha nënat, aq më shumë nënat tona që janë hiper protektive për ne. Dhe ndalon dhe i thot mamit, më mbrëmë zonjë, thotë mami im ishte në ndoga me shumë e taku, edhe ishim lëni kafe me nard ndogën, edhe aty te zoguzi bunën ja dy xhiro e pash Gjensilën, nuk e dija që ishte Gjensila e jetheve, po ishte me nënën e vet, unë nga që nuk besoj të dashuria me shikimin e parë, bona gjyra e dytë. Okej. Edhe pasaj kam zbritur edhe ti njihe nga efet. Jo. Jo, po ti duhet të tregosh edhe një jam, por në rrugë nuk e kam njohur, po thjesht është vullneti i Zotit gjithçka. Energjia erdhi aty për Zotin, se unë kam dalu dhe i kam thënë, më falë zoni, kam thonë. Dhe energjia e Zotit verboj dhe mamin tim që nuk po e shikonte dhe nuk po e kuptonte qëllimin e besës në të vërtetë. Më falë zoni, nuk e di çfarë ke këtë vajzën. Thash po e pas ke shumë të mirë. Është vajza ime. Dhe ne të ndjekim shumë i mirë. Ne të ndjekim shumë i mirë, e kështu. Edhe tha, vajza ime thash Gjensila Etheve thashu, tha ka dalë te Ethet. Ora lash gur pa luj dur. Me i gjet numrin e telefonit, ja gjeta. Edhe po ky është besi, gjithmonë kështu. Telefon. Edhe spontan. Marr telefon në spontan, dhe guximshëm. Alo. Ishte mami vet. Më thak po e bën si babi. Jo, jo, alo. Tash jo s'mund ta bëj si ajo. Alo, me zemra. Alo, am gjendë. Do të jesh nga që kam burni e mylla. Sigurisht. O shpëtim Saraçin, or nuk mor dorë gjonin, mor nuk kam lënë gur pa lujt në top channel. Ti ndërkohë nuk di. Pa shku ke kjo gocë. Do më përpjekje të dëgjuar që këtë djalë përfiqej. Po ja ka vlet. Besi përveç se është bashorti im, është baba i Ajkës. Po sigurisht. Ka qenë në gjithë momentet e mia shoku im më i mirë. Dhe gjithmonë këshilltari im më i mirë. Dhe gjithmonë e kam parë si një ëngjël që më ka mbrojtur edhe më ka udhëzuar. Ka ëngjëllin kjo. E vërtet është, dëgjoj, kam një pyetje. Kush ka më shumë këngë nga ju të dy? Se më duket sikur ka këngë më shumë. Është vërtet? Po flasim për cilësi shpirt, jo për sasi. Dëgjoj, dëgjoj, prit një sekond, se ne gjatë gjithë mbrëmjes. Cilësi se i kam ka 670 milion këngë. Bash. Ne kemi bërë super qef me këngët e Besit, po si është kjo marrëdhënie artistike mes ju të dyve? Po Besi ka parodi, domethënë nëse Besi do merrte një këngë seriozisht, do futesha dhe do e kritikoja dhe e shikoja pak më me seriozitet. Po duke qenë se është në territorin e vet, nuk është se e kam ndihmuar dhe këshilluar se Besi në atë pikë është the best. Un kam diçka, kur bëhemi gati që Gjensila ka përgjiruar klip, po nuk lem katalogun, nuk lem veshje pa butik për veshje për gjithë çit, nuk e di kur Gjensila ka klip, kur kam unë klip ditën e xhirimit i them. Zgjidhi bluzi pa pantallona. Bluzi që aty ka ato që kam, tani pa pantallona nga ato që kam, se kam xhirimet e klipit zot. Edhe unë kam thon presë ka filluar me vesh gruaja. Nuk më shtrit profili për këtë. Okej, korrekt. Po ja keni gjetur suksesin, çelësin e suksesit. Patjetër e kanë gjetur çelësin e zemrës, po edhe çelësin e suksesit. Ju keni një familje shumë bukur. Po si çdo njeri tjetër, lodhja, stresi, ngarkesa mund të bëj, po themi që mund të ketë momente debati apo patjetër. Domethënë kush bën ligjin në shtëpinë tuaj? Ajka të shish. Ajka, ai neve po e delegojmë te Ajka, se nuk thuhet gjitha. Kështu që e mbajmë te Ajka, Ajka është bosi, ja. Fjalë vërtet, by the way. Ajka është bosi. Ajka është. Enët kush i lan në shtëpi? Lavastovi. E di çfarë? Kush e mban llogarinë në shtëpi? Po, çfarë është i parë? Domthonë lekët i marr unë, argjimet i Borxheri. Po sigurisht. Edhe bën shumë mirë, domethënë. E di çfarë? Se duhet të ketë një ekonomist të mirë, siç e ti. E rëndësishme është marrëdhënia në çift. Për shembull, do të tregoj diçka në si thosh, në të gjithë vazhdimin e asaj që diskutuam deri tani. Dua të them një histori sa i përket marrëdhënies në çift. Unë dhe Gjensila ishim makinë edhe po ktheheshim nga qyri i Lajzit, po ktheheshim për Tiranë. Kishim nesër kondicionerin, ishte vap gjatë verës. Edhe si çdo çift që për i budallik, për i idiotësi, nis kot më i natë. Ma pa kokën më njan, po. Më i natë me njëri tjetrin, a kupton? E ne ishim mbrapa dhe pasaj afrohemi afër një kamionçine. Kamionçin me rimorkë mbrapa.
dhe ne si flisnim njëri tjetrit dhe ishte mbrapa në rimorkjo, ishte një çift që ishin mbrapa. Ja, shumë e bukur kjo. Ato ishin aq lumtur, ajo asaj vajzës mbi kofën e tavanit makinës i merrte era flokët. Ai djali tjetër, djali, i fejuar, se duhet që ishin po, nxirrte telefonin edhe bërin foto me njëri tjetrin, bënte foto asaj. Të lumtur, ai bënte foto, prandaj ishte lumtur. Prandaj ishim zonë, prandaj ishim zonë se unë nuk i boja foto, unë nuk i boja foto, i pata bë dy foto, i thash, le, ishim zonë ke shtëpia. Po tani. Kjo po më bë këtu ja papa. Ah, thashë me këto foto, ashtu dhe pastaj kjo po mbante bëri. Dhe ato ishin çifti më i lumtur. Dhe mesazhi në fund është që të lutem bëj foto bashkëshortë sa më shumë që të jemi të lumtur. Jo, unë thash, shive thash, shive sa turp për ne të dy thash, me në makinë, me kondicioner, me gjithë ata, shive sa turp, thash, shif çaj lumturia thash, janë rimor kjo thash, shif sa të lumtur janë thash. Dhe sa të bukur janë dalin foto. E di pse janë lumtur tha, se ai po i bë foto asaj. Dgjoj, unë mendoj që në grupin e sotme kemi bërë shumë qef edhe besoj e kanë shijuar edhe ata që na kanë ndjekur nga shtëpia. Sot solëm besin në shumë dimensione, por sigurisht jo në atë dimensionin që do ta shihni nesër te Kosherja, jo si moderator dhe si aktor. Sot ishte besi i vërtet, edhe besi me të gjithë miqt edhe shokët e tij, me familjen e tij, me pjesët më të rëndësishme të familjes, sigurisht që Ajka me siguri do ta kuptoj çfarë kemi bërë në mbrëmjen e sotme kur të rritet edhe pak edhe ta shohi këtë kujtim të bukur. Unë ju falenderoj të gjithëve që ishim bashkë, them ta mbylli me një gëzuar. Në fakt, patjetër. Gëzuar. Ai që do ju falenderoja ju të gjithëve, gjithë miqtë e mi, gjithë shokët e mi që erdhën, që u bën pjesë të gjithë këtyre surprizave, gëzuar. Shumë faleminderit për momentet e bukura. E mbyllim, kapim në një këngë, për ta mbyllur. Se di, ta mbyllim me pak muzikë, po e mbyllim. Mbyllim bashkë me Ylli Bakët. Ta mbyllim për pak muzikë? Gjithë bashkë. Hajde. Gjithë bashkë. E gjeti Ylli. Ata e din. Tuna, na jemi një lapër qef. Një lap. Ta këndojmë bashkë, kështu si sjellim sot. Okej, perfekt. Shkojmë Ylli. Hajde. Çuna dhe goca të Ask Entertainment dua që të na bashkohen dhe ta mbyllim bashkë këtë mbrëmje. Thank you.